Po Gradeci ishte një tjetër ndalej se kryetarit e qeverisë Sali Berisha në këtë tur të shpalosis së programit të demokratve. Fjalimin e ti kryeministri do të aniste nga Liqeni, pasuria me madhe këti qyteti, si kunder emrat e njohur të letrave Shqip, Poradeci e Kuteli. Kryeministri tha se ndërtimi impiantit modern për pastrimin e ujrave të Liqenit të Ohrit e përgatit atë për të vendosur në trashëgimin botërore natyrore, ashtu siç dhe e meriton. E prilëmi sot të këtë shesh, pasi, Liqenin e Ohrit dhe të Pogradecin e pastrum, dërtuam impiantin më modern të pastrimit të ujrave dhe e përgatitëm për të vendosur në trashëgimi botërore natyrore ashtu si që meriton nga lirin Pogradec. Do të nërtojt kolektori dhe asë një pik ujë e ndotur nuk do të derdhet në ujrat e këti liqenit bekur. Kryeministri u premtoi banorve të këti qyteti, por dhe zonave përreth, investimet të reja të cilat pritet të përmirësojnë në rëndësisht jetën e tyre. Nga linin Pogradec dhe Pogradecit të shemisht e tëra, do t'jetë shëditorja me gjatë e kombit, do t'jetë e tëra, me trotuare, me ndryqimin me bukur, me pëmpë dhe zbukurimet që meriton. Investuam në këtë rreth, në total, të marras bashku, 10 herë më shumë se qeveritë më pashme. 4 vitet që vinë, ne do shumë fishojmë investimet, për urbanizimin, për vatitjen, për kullimin, për përpunimin bujqësor, për nxitje prodhimin, për shkolla, kopshtet, ujqësjelsat, kanalizimet në mbar këtë vend. Ne investuam 1.6 miliard dolar dhe jo më sot këtu për të zotua para fermerëve të Pogradeci, se 4 vitet që vinë, çdo projekt i tyre për nxitjen e prodhimit, për përpunimin e prodhimit, për ftojën dhe mbajtjen e tij, do të financohet nga qeveria shqiptare. Jam këtu për të zotuar atyre, se të gjitha kulturat, inputet që do përdoren për të gjitha kulturat, do të subvencionohet përfshi dhe naftën, mbi sipërfaqen e mbjellë. Ndërtimi i gjithë infrastrukturës rrugore në vend është objektivi i programit të ri qeverisës së demokratëve. Berisha tha se do ndërtojnë boshtet më të shkurtra rrugore që përgjysmojnë kohë, madje edhe lidhjet me komunat më të thella të vendit. 4 vitet që vinë, kërkoj votën tuaj, që t'ja u japim Shqipërinë, shqiptarëve në pllëm të dorës, të ndërtojmë boshtet të shkurtra rrugore që ju, që Tepelena, që Velmoshi, që Tropoja, të zbresin Tiran në krye qytetin e tyre, në pak se gjysmën e kosë që duhet tani. Edhe në Pogradec, kryeministri Berisha do të akuzon të kryetarin e Partisë Socialiste Rama për një politikë mashtrimi, e cila, si kundër tha, mohon arritjet e 4 viteve të qeverisës së demokratëve. Zotja di Rama, ka dërmarë të fushat nihilizmi, fushat trilimi, fushat bashtrimi. 3 ditë më parë, do të deklarohet të mesëdhënësën e ti, se bashkia e Pogradecit ka marë 0 lek nga qeveria e Sali Berishës. Me duhet të them zotit Rama, se këtu nuk ka veshgjat, po dhe vërgjat po të kishte, këte nuk të besoni. Urdhë, zoti Rama, të dalim të dëshesh, po deshe. Ti themi këtë darve, se cilat janë projekte dhe saliterisht, në rrugë, në shkolla, kanalizime, ujqësjelsa, prodhim në të rreth. Kur ndigjoj atë edhe zëdhet sa dhe ti,
tja i thimje dhe keqardje, të thedhë, sepse me nihilism në tyre, me duke të selendoj gjyëtarë shqiptarë, unë nuk them se s'kemi halë, unë nuk them se s'kemi punë shumë për të bërë, unë nuk them ju se projekti Shqipërisë Europiane dhe pogradecit Europian është projekti me ambicioz i jetësime dhe me vështirë, me 28 qershorë. Ju bëj thirrje të gjithë të votoni, të merrni letër njoftime, votoni 10-ën, pogradeci është 10-a, pogradeci është bukuria dheu, pogradeci nuk mund të votoj tjetër përveç se 10, 10 dhe 10. Pra taj dhe thirrja ime vllazërore për të gjithë ju këtu, për gjithë socialistët, qytetarët pa parti apo të çdo partie, bashkohuni me ne në ndërtimin tonë europiane. Kryeministri Berisha zhvilloi dhe një takim me qytetarët e Maliqit, ku duke folur për prioritetet e qeverisë gjatë mandatit të dytë, theksoi se brenda vitit 2010, zona e Korçës do të jetë e para që do të ketë një infrastrukturë 100% të re. Berisha premtoi po ashtu barazim të pensioneve të qytetit me fshatin në mandatin e dytë qeverisës. Rritja e punësimit ta Berisha do të jetë kryefjala e 4 viteve që do të vinë, dhe kjo do realizohet në qindra projekte të veprave publike, në miliarda euro investime dhe në koncesionet e mëdha, në parqe industriale dhe në biznes. Kryeministri theksoi se projekti i dytë madhor për Korçën dhe Maliqin është autostrada Qafë-Ploç-Qukës, e cila do përfundojë në fund të vitit 2010. Sërish kryeministri sulmoi kreun e Partisë Socialiste Edi Rama, i cili, siç theksoi Berisha, me moskandidimin e tij në këtë zgjedhje, ka fyer dhe ofenduar demokracinë e vendit. Merrni të gjithë letër njoftimet e reja. Me ato letër njoftime, që të gjithë ne barazojmë veten me qytetarin e vendit më zhvilluar europian. Shqipëria po ndryshon, është një rrugë që na bashkon, është një ëndër që na fton. Në Gramsh, kryeministri garantoi qytetarët se gjatë mandatit të ri, në këtë zonë do të fillojnë projekte të mëdha. Berisha kujtoi investimet për këtë rreth, të cilat sikurse tha janë 6.8 herë më të larta se sa gjatë qeverisë socialiste, investime që bën të mundur ndërtimin e rrugëve, shkollave apo ujësjellësave të rinj. Kryeministri tha se brenda 4 viteve që vijnë, për banorët e Gramshit, sikundër për gjithë Shqipërinë, do të realizohet objektivi për ujë pa ndërprerje në shtëpitë e shqiptarëve. Ne ja dolem të rrisim 50-70% pensionet për pensionistët e qytetit të Gramshit. Ne dyfishuam rrogat e infermierëve që 4 vite më parë merrin gjithsej 150.000 lekë të vjetra. Mësuesit e fëmijëve tuaj, mësuesit e mbarë Shqipërisë, marrin një rrogë 2 herë më të lartë se 4 vite më parë. Në 4 vite, me fondin e ndihmës ekonomike e rritëm nga 7 miliard në 13.9 miliard.